Opa, Deus! Aí lá! E a bola lá? A Lila, a Lila! Ah, tá na rapaca! Ué! Essa bunda até já brigar! E a bola serve, Bob Deus! A tá dita, mas tá telefonando lá! Pobre! É que é morto pensinte! É com morto! Am que plina e sente! Am que plina e sente! Ta cum dini chips. Am. Vi e vă lohes pe ta dou, pai, pai bote tu e rastate. Păi cum bote de tira tine? Cu zi ca bote tira? Une! Ce-a ce poți me bo? Cum poți me bo păr dite ne flamurit? Dite ne flamurit? Pa. A ke shkru ne isa pe dite? Pu mare që s'kum shkru a dhe me ta letzu. Me ma letzu? Pu bu me ta letzu. A te ai li kohë që ke bo? Vesh me me chipsin tani. A, qysh ja? Ja. Se te pomire cum shlute. Me 28 nëntor. Me 28 nëntor. Me 28 nëntor. Me 28 nëntor. Sa po shlaj fibra, tu ka grith CD-a, sa po, për të vesh me 28 nëntor e pas ke shkru. Po e kum shkru, kështu që më nëndon ma gatë, ta ne ma nëj pesë ma të mirë ju një të cërtë. A, për me të zgot tekstin e ke bo të i katër e? E, që, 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 Pret, vezi dalë që... A, është ku tjetër sena jo? Po, po, vezi dalë që të më pusht, pret, kam e të rrë. Ku më pusht? Që është të sejkëm shumë një allë të rrë. Hajde, nisja. Me 28 në të urë. Po? Unë gri flamuri në vlurë. Qa u po me flamurit? Unë gri flamuri në vlurë. Se për po shkru më përmerë, që shumë gri? Unë gri të, me të. Unë gri të mërë të këka doshtë. Te ato hongër bëk i ke shkru të ty ata shka? Po bre, a isha bëk ma zi se hongëra që t'kemi këmi mire. Se ma si kemi... Ja hongër të në të. Vazhda ma po është asha ke bëk. Ismail ka dare e mbojti një urnë. Që është dare e? Ismail ka dare e mbojti një urnë. Që dhe Ismail? U, Ismail që mo i li mu pas ka pështil. Po që jetë Ismail ka dare e mbre këtu për ditë flamurit tja, e mirë. Po se të bëhen gjurëshit për këna pohës për këtë farë Ismail ka dare i një farë prëvëza që au kona e përzi e mu ka doshtë me përmen... E tani tu ka përzi ti, e që pas ka bo kë... E ka mbojt një urë. Që që ka mbojt një urë me që e të fëllë? E ka mbojt në dërë mërë të këkë. E ka mbojt në dërë mësë nga të zofër nërës. Të rëkë në habit. Në gjë nga pështë. Marigullë në flamurin e gjëzdisi. Marigullë nga flamurin e gjëzdisi. E gjëzdis, ja? E ka gjëzdis. E ka qëndis, qëndis, me zilpon. Auuu, të këtë nga api. Ma gjithë herë këmë thonë, mës letëso për me është më shkruj për me. Më kam shtilë që të të trija se unë gri flamurin në vlurve që me shumë gri, të në këmë shumë gri, se sëtë gjushipe që t'ka lëzëva për Ismail Kadarej, në ka shkru një për njëri që unë gri, dika e mu pështjel më ato. E ty ke t'u kam bo një verë, në unë gri, herë. Edhe ke Ismail Kadare e mbojti një urejna mësu një farë matematik një farë seni që u konë lidhje me ure dikësh ma shumë nga karo mësimi për një ure tash unë ka pështjel tash të me matematik edhe me Ismail Kadare që t'ka lëzova për që e ka shu që to edhe mari gëna flamurin që e gjëzdisi se u konë një fjollë që është të diqka gjëzdisi edhe që ndisi tash në i kom pështjel bashk Me që atjo le unë ka dorë gjëzdikë, se mu kam shtila, përde? O, ti që shtu, lungë e më gjithë. Më si përzi senet, ti donë senet. Së do ditë e flamurit, shkru më përdi flamurit. Jo ti ngri, su ngri e mojti një urë, se mojti një urë. Pa, një be, ka... Tjetër sena ju ka thonë, shko, se shtu nomin e pas ke mo. Be, shumë falenderit. Që ju ka thonë tjetër sena, ti qka? A ke mos dhe kjera ti? E më vzatu flamurin. Me vzatu flamurin? Pa. E ke vzatu? Po, normal që ke vzatu mëre. Na të qyri. Që ishme të në të në në, qa kë? Flamurit e kërë. Se për mire këmë bërë. Që ishme flamurit që me flamurit e hares? Flamurit, shëk i jem. Po që ishme flamurit, shëk i jem. Për dit flamurit mësus ja garant ju ka thonë me vizatue flamurit në kantar, flamurit në Shqipnis, o e tullë. Po ani mërë kërë Shqipnis, e? Ko shë mërë Shqipnis? Që kërë flamurit? Që ishe Shqipnis kë? Po kërëm komë në Shqipni që nga shku më lotë qupa qupa ndërës, e ku po këto dhe e ku më bërë shëk. E kjo jam një flamur, a? Po jam një flamur e ko. E ti kem zatu flamur, i shokën ta. Po te pëse, se kem zatu bukur, a? Po jo ti bukur e pas kem zatu, për s'ka thonë këto,
Po flamurin kam tarë, flamurin e Shqipnis me me Shqiponje ku që zi. Shqiponje me dy krena që e ko. A, kishu kja me ko vesh një kren. Po dhe ka orë ma letë ty me bo këto. Se që po thëm që atë qënë që do mësu se s'ko me ta qitë nishë. Se kjo mullet me po sa një flamur, për në ka shtaj flamur për cili po flitet në këtë rast. Ka, ka ma zi tri uri metë në to. Qërë? Qërë që po ta, po ta vo qipësin. Dhe të të hëti kisë një si një por me në kry që po bëmë që në. Qërë, ka bëllë atje, po këtë? Po ka ta alë pesa që... A më bëllë mire këmë sa të ku me dit në e në alë pesa që një vesh ma të madhë, një vesh ma të vëgjë. Qërë janë një syja ku më bukit bëllë zënë e syjit ma ngjyrë ma pak to ma shumë. Po ani zeza. Po gjepa dhe ku po e. Po ti jo ke bo gjepat, po nuk ka kja i flamurit që ka thonë ajo. Po ti. Mo s'ka po mja ka të zumë sëmë se hëtë mërë. Ka për shkanë dhe më tonë e shkruj që shdojt atje flamurit. Ku që zi me shqipojnë me të krena. Ka marrë telefonin ka shumë i zërë. Jënë dje telefonin. O për me në që dhe këti që shë. Ani e këshirë aty e gjonë bro në Maps. A ti që e kua e farë. Në Google në s'pëdë me në. Qatë të dhe. Hajë të shimi. Kojë jë pëshirë këtë të atë mija sërë. Këtë lukë një verë në këtë mu.